përshëndetje shikues së do ashur, jemi në rubrikën një shëtitje me Erën dhe sot jam me një fush futbolli në Lipjan dhe para meje kam Getren Zogaj dhe ai është trajner dhe gjyqtar. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Mirë, faleminderit. Si po kalon? Mirë, faleminderit. A po lodhene? Po, nga pak. Që sa vjetja ke fillu me punu si trajner dhe gjyqtar? Kam disa vite që punoj si asistent trener, dhe me thonë kjo viti parë që kom fillu tash si trener për grup moshat e reja. E me kë punën te? Unë punoj me grup moshat e reja, kryesisht 8 vjetë dhe 9 vjetë. E sa është e vështirë me punu me fmi? Për kundrazi është shumë kënaqësi me punu me fmi. Kosova ka prodhuar shumë talenta dhe është një ndjenjë veçantë kur e shet që prej grup moshave tua ka dalë një talent që njihet ndërkombëtarisht. E ti kur ke qenë i vogël, a ke menduar të bësh ky që je sot? Po, unë kam qenë edhe futbollist, po për shkak disa lëndimeve, më kanë ndeshë me ndërprej karrierën, kam vazhdu si gjyqtar edhe si asistent të grup moshat e reja. A mund është me tregu një rast që të ka ndodhur në jetë dhe zdo arro shkur, ose për të mirë, ose për të keqë? Po, kom pas për të mirë për përmeni, ta shte turneo në fundit që kena majtë në Shqipëri, ku me grupë mosha të unë akon në turneo balkanik, me shumë shtetë të rëthinës, Maqedonis, Malit Zi, Sërbis, Preshevani dhe të Kosovës, edhe kena shku dirin finale dhe ka qenë një ndjenë shumë e mirë dhe ndjenë shumë emocionale, fëmijët me po të gëzu, të kajt, pegzimi dhe konë shumë ndjenë e mirë e paharush me asnihën. A mujna e bo një ushtrim që mujnë me bo edhe anë? Po, pa tjetër. Oke, që par ushtrimi këna e bo? Këna e bo me zhoglimin e tupi që është diçka shumë rëndësishme për gjeneratat e reja me mësu apsin e kontaktit me tupin. Oke, ishu alla unë e muj, ta është ne po ecim. Po, a prona e një top? A prona tupin? Këna me vazhdu këtë top, edhe godhen e kina mbropa, këna me vazhdu. Prekin me komën e djath, me komën e majt. Me komën e djath, me komën e majt. Përna? Ok, tash ona? Po? Edhe me godin fund me jau gol. Po? Po, bravo. Bravo. Është këtë qështë me gati. Faleminderit. E tash të këthemi pak të karakteri jëtë. Përshkruaj vitën me tri fjallë, si trajner dhe gjyqtar. A i rapt? Unë e kam një metodë pak ma ndryshtë që menej që nuk duhet më konë shumë i rapt, për duhet më konë i kuptushëm, duhet më konë ambicios, i sinqert edhe serios në punën që e bënë. Gjëzër nëse je serios dhe ambicios në punën që e bënë, gjëzër ka me po sukses. E që të përqenë më shumë të futbole? Futbole është një thonë që nuk është veç futbol, por është ma shumë se futbol, është jetë, është ndjenjë, është emocion, edhe të jep një adrenalin që për një me të jargojnë për shumë senëm që sot po janë rrithë sociale, stresë që po kryohën, futbol të jargojnë për tyne, kjo është që më banë ma shumë të më jepë mas ti. Kur ke qeni vogël, kënë ke pas idol si futbolar? Sigur kam qenë i vogël, si tash e kam Cristiano Ronaldo, sepse është një arsye se është punëtor shumë i madh dhe më pëlqejnë njerëzit që punojnë fort. Unë e kam Mesin. Po, edhe Mesi nuk mundam të përjashtoj që njëri prej më të mirë në histori të futbollit. Faleminderit shumë që u bëre pjesë e rubrikës time. Faleminderit edhe juve. Tash unë po i marr disa fëmijë që po i shoh të luajnë futboll. Edhe me sa po shoh ky qen ka portier. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Lart. Pse të pëlqen të futbolin? Pse është e fizikshme dhe është shumë e mirë për shnetën dhe është një... E kone ki idol të për shambull? E njërë? Kone ki idol që e pëlqen të lutë futbol? Ronaldon. Ronaldon edhe te? Okej, unë e kom mesin pra. Falim dirit shumë. Falim dirit. Ta shumë për shumë një lojtuar tjetër. Përshëndetja. Përshëndetja. Si që është? Etnik. Qatë pëlqen që të futbole? Mu të futbole më pëlqen sepse është një sport i mirë e gjërat tjera shumë. A ka diçka që së pëlqen të futbole? Jo, për jo. E ti kone ki idol? Mesin. Mesin, a dyko kom bashkë, pro, cake. Falim deri shumë. Dhe mirë. Ta shërtë ku është i ku se dashur me përmbyll edhe këtë rubrik me muajra begonë shimi, o në tjetër, muajra.